Fondacione Çamëria Hasan Tasini çeli një ekspozit me fotografia autentike me rastin e 80 vjetorit të genocidit ndaj popullsisë Çame, për të hedhur dritë mbi të vërtetën si një çast tragjik i shënjuar në memorien historike të kombit shqiptar. Fryma e këtij projekti dhe mesazhi që përcjell është një dhe i vetëm: drejtësi për Çamërinë. Drejtuesi i Fondacionit Hasan Tasini, Alket Veliu, në fjalën e mbajtur në këtë event, akuzoi Athinën zyrtare se nuk njeh çështjen Çame dhe se në Greqi nuk ka pasur kurrë Çamëri. Genocidi ndaj Çamërisë ishte një akt i tmeshëm i përndjekjes dhe shfarosjes së një komuniteti të tërë. Kjo ishte një përpjekje për të fshirë identitetin dhe kulturën Çame dhe për të larguar ata nga vendet e tyre të lindjes. Kan kaluar 80 vite, por çështja Çame ka mbetur ende pa u zgjidhur. Nuk ka asnjë shenjë që shteti grek të kërkojë ndjesë publike për krimet ndaj njerëzimit të kryera në Çamëri gjatë luftës së dytë botërore. Athina zyrtare, besnike e fantazive të saj të çuditshme, thotë që çështja Çame nuk ekziston, se në Greqi nuk ka pasur kur Çamëri. Sipas Fondacionit Hasan Tasini, genocidi ndaj Çamërisë është një prej plagëve më të mëdha kundër njerëzimit në histori. Mbar popullsia Çame myslimane u gjend krete pambrojtur para mizorive të papërshkrueshme për karakterin e tyre të njerëzor.